Sezoni turistik ende nuk ka nisur zyrtarisht, por në Vlorë, numri turistëve është i konsiderueshëm. Duke parë këtë trend të pranverës, pritet që ky sezon të jetë i kënaqshëm, ndërsa të tilla janë dhe prishmëritë nga operatorët turistik. Luigino Isufaj dhe Besmir Lulaj pranojnë se Vlora mbetet një destinacion i kërkuar, por edhe kurioz nga të huajt. Këto ditë po tregojnë diçka të tillë, ndërkohë që kanë nisur prenotime dhe rezervimet, ndërsa turistët janë nga vende të ndryshme të Europës. Kemi nisur përgatitjet. Fatmirësisht koha po mban shumë mirë. Temperaturat janë larta dhe normalisht turistat si dhe të huajt pothuajse janë pa mask në qytetin e Vlorës. Duke parë na vit në vit është në rritje, po siç ta thash dhe më parë që fatmirësisht dhe koha po mban, shikoni çfarë kohë e mrekullueshme që është dielli nuk mungon asnjë moment të ditës. Dhe normalisht besoj se kjo është një alternativë e madhe për dhe për turistat e huaj si dhe vendasit. Si janë prishmërit për të? Besoj dhe janë shumë të mira. Rezervimet kemi, po besoj se ky vit do jetë më i mirë se vjet. Po dhe na vendet nordike kam parë. Në Holanda, pasaj Gjermania, italianët gjithmonë janë bërë si të shtëpisë tani, nuk mund të qenë më turista. Po gjerman, anglez, kam parë që janë dhe në lungomarë mund të shkosh shumë mirë. Shikon, neve të them drejtën jemi qenë në këtë moment dhe deri në po them në fund shtatorit, do në fillim të torit e kemi rezervime, nuk po them që jemi full. Po që kemi rezervime më shumë se vitit e kaluara dhe besoj se ky vit do jetë shumë pozitiv për Vlorën. Vlora, me qa shikoj, flas dhe për vetën time, po edhe për strukturat e tjera, nuk shkoj rritje çmime. Çmimet kanë ngelur ato që janë. Një natë pranverë, po themi çift, kushton 60 euro, po normalisht ka të fshirë mëngjesin, parkimin dhe shumë facilitetet e tjera. Periuda e parë, do me thënë e fillimit pranverës dhe vazhdimit saj është një periud shumë interesante këtë ditë, sepse ka nisur me një ofë të madhë, përsa e përket kërkesës për hoteleri dhe për shërbime ndihmëse. Kjo gjë e ka motivuar jo vetëm ne, po të gjithë operatorët e këtij sektori për të pritur një verë edhe për të pritur një sezon që me të gjitha gjasat duhet një sezon i mbar për këtë vit. Këtë vit, duke marrë shkas edhe nga viti i kaluar, edhe pritshmëritë janë të tilla që turistët janë mjekësuar. Pra, tregu i turistave vendas sigurisht që vazhdon të jetë numri një në të gjithë sektorin ton, por shikohet një kërkesë edhe një kuriozitet shumë i madh edhe nga turistët e huaj, të cilët momentalisht nuk janë numra pa rëndësishëm në të gjithë panoramën e turistave që frekuentojnë Shqipërinë, dhe sapo vijnë dhe po marrin rol akoma më të rëndësishëm. Nga kjo pastaj lindin disa sfida të tjera, për cilat ne duhet klasim që a jemi gati për t'i pritur dhe për t'i ofruar tyre turistave atë gjë që ata kërkojnë, apo jo. Për momentin, për mendimin tim, ne nuk jemi akoma një industri e konsoliduar, jemi një industri e cila është e varur dhe po operon si një vend, edhe një industri e shtyrë më shumë nga kurioziteti dhe nga aventura. Në të gjithë buqetën që mund të quajmë të kërkesave, nuk mund të them që ka një komësi apo disa komësi që janë në numër më të madh se atyre, dhe me sa di këto ndryshojnë edhe në bazë të lokacionit. Për shembull, po themi plazhi më në veri është më shumë i kërkuar nga turistët e qendrës së Evropës, siç është Polonia, siç janë vendet e Ukrainës, rreth rrotull Ukrainës dhe Ukraina vet. Ndërsa ne jemi më shumë drejt turistave italian, drejt turistave anglez, ne për shkak të brendit që kemi, që është një brend gjerman, maritim, edhe kemi dhe një kërkesë të shtuar nga turistat gjerman. Po, pothuajse gjithë Europa është e përfshirë. Por sfidë mbetet fuqia punëtore. Operatorët turistik thonë se krahas tregut vendas kanë nisur kontaktet edhe me agjenci për fuqi punëtore nga vendet e treta. Por edhe këtu ka probleme, të tilla probleme të lidhura me vonesat e dokumentacionet, por dhe deri te kualifikimet e tyre, apo ajo se çfarë ofrohet këtyre punojësve, dhe pa dyshim, koha që duhet të qëndrojnë në vendin tonë. Për problemin e stafit është evidente. Kemi bërë shumë njoftime për që kërkojnë staf, kemi marrë dhe përgjigje pozitive,
Po që kemi mangësira, është e vërtet që kemi mangësira. Është një alternativë, po që duhet studiuar pak më mirë, se nuk është e thjeshtë të marrësh për dorë jashtë, për problemin e gjuhës dhe për problemin që normalisht të kuptohemi në punën e shërbimit ose diçka tjetër. Kjo faktikisht është një problematikë që është shumë shumë e mpret në të gjithë industrinë e hospitalit në të gjithë botën, jo vetëm këtu. Këtu është akoma më mpret për shkak të dy faktorëve kryesor: mungesa e stafit vendas të trajnuar dhe të shkolluar për këtë sektor, duke qenë se ne jemi relativisht një sektor në fillimet e saj. Dhe dyta, mungesa e mundësive reale që ne kemi për të integruar qoftë edhe të ardhurit në një jetesë normale brenda Shqipërisë. Ne kemi 5 vjet që operojmë edhe me punëmarrës të huaj nga gjitha komsitë. Nuk është më njërisi. Kjo është e lodhshme, është proces shumë i vështirë, duke qenë se edhe burokracitë janë në përmendimin tim pak më të komplikuara se ç'duhet të jenë për një vend si ne, dhe më të lodhshme akoma e bën mungesa e stabilitetit të punëmarrësve të huaj, dhe unë nuk ja vë fajin atyre, ja vë fajin ne si vend mik pritës, siç e thash edhe më parë, që dështojmë në politika integrimi